Vazhdojmë edicionin me një lajm nga Gjermania. Teologu Zekerija Idrizi, i cili jeton dhe vepron në Berlin, promovon bashkëjetesën fetare, sidomos atë ndërshqiptare. Gjithashtu ai përmes rrjeteve sociale debaton dhe del në mbrojtjet e personalitetit të kryeheroit kombëtar Skënderbeut dhe veprimtarisë humanitare të Shën Terezës. Teologu Zekerija Idrizi, që jeton dhe vepron në Berlin, merret edhe me publicistik. Ai ka të botuara dhe të libra, ndërto janë veprimtaria universale e imamit në kurbet dhe fundamentalizmi islamik si fiksion dhe muslimanët antifundamentalist. Teologu Idrizi promovon bashkëtesën fetare, sidomos atë ndërshqiptare. Për këtë kontribut e respektohet nga shqiptarët që jetojnë jashtë vendit.